Përshëndetje dashur dhe urimet e të marsit. Faleminderit. Bëhet shefit që pranuat jetë sot. Përshëndetje Blerta. Urime. Gjull, përshëndetje. Gratësi si gjithmonë. Ratoni, lutem një tortë shumë të vogël kështu urime 8 marsi si një simbolik. Urimet 8 marsi, Vlor, Bler dhe Gjull, kështu që një mesazh, po kam qenë me nisme një mesazh para se të ndalemi te pyetjet e tjera. Realisht 8 marsi është ditë e gruas, por në fakt do duhej shënuar si nga burrat, ashtu edhe nga gratë. Shumë e vërtet. Sepse mbi të gjitha është jo fest, është dot, e cila simbolizon përpjekjet shekullore të grave për barazi. Nuk ka demokraci gjithë përfshirëse, nuk ka përparim të qëndrueshëm, pa gratë në vendin kryesor dhe në tavolin. Edhe kjo nuk është një betej kundër burrave. Ta kemi të qartë. Jo, kjo është një betej për të drejta të barabarta. Ndonë se ne në Kosovë kemi arritur suksese, nuk ka fjallë, ka shumë përparim, unë vetëm e kujtoj rrugëtimin e nënëstime, gjyshës, dhe shumë grave paranesh. Sigurisht që gruaja sot në Kosovë është në një pozitë shumë më të avancuar. Me gjithat, ende jemi largë idealës, largë aspiratës për barazi. Unë e di që në Kosovë ka plot Vlora, e Blerta, e Gjuli, që janë ndoshta edhe ma të meqme se ne, edhe ma të zoja se ne, edhe ma të pregaditura se ne. Mirë po, nuk i kam pas as një herë mundësit që ne i kemi pasur. Nuk e kam pas një familje që i kam bështet, nuk e kam pas një shoqëri që i kam bështet. E detyra e grave që kanë pak zë, sa do që të kenë, është që atë zë të vënë në funksion të krijimit të hapësirave më të mëdha për gratë. Kështu që për mua, po është ditë që e shënoj, mirë po ditë në të cilën ja kujtoj vetës, edhe sa shumë punë kemi për të bërë. Absolut. Në mënyrë që të jemi të barabartë. Blerë? Se një qasë gjë Vlorës, a? Jo, me shumë admirim e ndëgjoja, sepse njeri u gjenë, atë që e ta Vlora gjenë, e para gjenë përpjekje në gjatë të përardhësve tonat, në anave të gjysheve, nëse mund të them, cilat me gjithate kam pas një rëthan tjetër në cilin kanë vepru, përpjekje atyre e para për të pas guxim me eduku vajza, edhe me jarësimu babalar dhe nanat që në të kaluarën më dëvërtet për kondër presionit qëshnor, me gjitha të i kanë vu hapat për tej, për mi hapë rrug edukimit, arsimimit të brezave, e veçanërisht me hapë, me largu perde në rëndë që kanë pasë vajzat dhe gratë aso kohë, për mi vu teks mbi edukimin që ka me të vlera jonë qëshnore, e cila ka pasë rëllë pastaj edhe të këni, ne nuk do të ishim të njejta, pa rukëtimin e shumë grave, të cilat vërtet kanë kalur e thanat të vështira, sot mbesin ikonat frymëzimit ton të përhershëm, por edhe ikonat asaj që ne duhet përpjekemi për çdo ditë më shumë që rrugën e trejave sot ta bëjmë edhe ma të lehtë. Është një progresi pa krahasueshëm nëse ne i kthehemi të kaluar në shpend, por mbetet ende shumë për të bërë nëse krahasojmë vitin 2023, ka qenë vit që na ka trondit me rastet të dhunës, ka qenë vit që na ka trondit me fenomenet të pabarazis dhe të vrasjeve që vërtet kanë qenë dëm ke madhe për shoqërinë tonë, dhe flasim që me gjitha të ne endi kemi shumë punë për të bërë në mënyrë që burat dhe gratë të jenë të barabartë në shoqërinë tonë. Dhe me të plot të drejtë e Vlora, nuk është betej ndaj askujt, është betej që të frymojmë bashkë, që të punojmë bashkë, e që të angazhohemi përsëri bashkë, djem dhe vajzat, bura dhe gratë që Kosova të jetë vend më i prosperuar, të jetë vend më frymëzues dhe më i barabartë për shoqëritë tona. Gjoll,
Nëse të mbet diçka. Unë nuk mbet asgjë, se kam dy grot forta këto, ju mësu zakonisht, mos me kon vish me grot forta, kështu që unë thjesht jam motivuar dhe pe i Vlorës dhe pe i Blertës, kështu që është knatësia jam sot me kon me juve. E, vish mu i me thonë që e kalunja definitivisht ka me kon motiv për ne, grot sot, dhe vish ta bëjmë një shtet, një shëqri më të mirë për vajzat që vinë, dhe t'i edukojmë djent mas pari, po mbi të gjitha që i ka të me ditë vlerën e vetë. Kjo është shumë e rëndësishme. Sot si shkoj dita? Nga kush është urimi i parë për 8 martin? Para se të flasë për këto, duhet të bëj një digresion. Kur u pa të bërë ministre, shumë vite më parë, në murin të mbalor, në zyrën time, kam pas vendosur portrete të grave shqiptare që më kanë frymzuar mua. Që kanë qenë shumë të në numër? Kanë qenë shumë të në numër, po dhe të cilat kanë hapur rrugë për mua edhe për vajzat edhe për gratë tjera. Dhe i kam pas aty si për kujtim për vetë vetën, mja kujtu vetës, por edhe si mësim për mësafirët e shumët, delegacionet e shumët të huaja që në Kosovë, ndër shqiptar, ka pas gra që kanë mbretëru, që kanë këndu, që kanë mësu, që kanë luftu dhe që kanë bërë përpjekje titanike. Edhe për liri kombëtare, edhe për barazi gjinore. Unë urimin e parë, sa të ku marë për një pitë vogël, okay. A nuk e kesh fort qartë. Që se formulaj? Urime të të marë, si falimderit shumë, falimderit shumë, po është mirë si ritual, mirë po më shumë, po e ripërsëris, më shumë se fest, kjo dit është protest, është thirje, për mobilizim, sepse beteja për barazi vazhdojnë jo vetëm tek ne, se duhet jemi të sinqertë, unë kam jetuar shumë gjatë në Amerikë, kam punuar atje dhe kam po, sa e pa barabartë me gjitha të vazhdojnë të jetë bota për gratë. Gjithmonë në tavolinë ka shumë vend për shumë burra mediokër, e nuk ka vend për gra mediokre. Si me thonë, gratë, kështu me përkëthy në termat studimeve, duesh me mësu për 10 me e marë një 6, se gjithmonë gjykohesh me standarde tjera, edhe është edhe një gjë tjetër që ne gratë ndjejmë, ose s'pa ku unë e kam djerë, po kam përshtypjen që se cila prej nesh, ne gjithmonë e kemi barën e gjinisë mbi supe. Unë gjithmonë e kam djerë se nëse e bëj unë një gabim, nëse unë dështoj diku në ndonjë punë, apo do të gjykohem, jo vetëm unë, por do të gjykohen të gjitha gratë. E burrat nuk e kanë këtë barë, nuk e ndjejnë përgjithsinë e gjinisë mbi supe. Kështu që beteja vazhdojnë, po Kosova ka shënuar hapat mdhej, unë jam krenare që Kosova ka dy gra presidenti, ka pas për një histori shumë të shkurt, ministre, deputete, ambasadore, dy kryetare të gjykatës kushtetuese, ndoshta institucioni më i rëndësishëm sot në vend. Kemi generale në FSK. Mirë po, ne nuk do të verbohemi nga këto suksese, a ne duhet të përkujdesemi që gratë në fshat e qytet edhe në zonat më të marginalizuara të kenë trajtim të barabart edhe në familje, edhe në shkollë, edhe në shoqëni. Vajzat e gratë i kemi gjithë andej, kemi edhe në muzikë, kemi edhe në sport, kështu që në gjithë pushë, e kemi këtë, nga kush është urimi i parë, Blerta, jam shumë kurioz me ditë. Vajza, u zhuherët mëngjes për me unisë për shkollë, edhe në kohën kur për përgatitej, natyrisht ishte një përqafim i ngrohtë i saj, që më kujtoi një vlerë të vogël që e para gjatë gjithë natës mendon se cili ka me qenë urimi më i mirë për mamin, sepse kemi bërë përpjekje që në ditët e 8 marsit si duket kanë shërbyer si ditë tringjalljes tonë, e para, e dyta për të njohur kontributin, e treta për të kuptuar për politjet, për pjekjet e rënda që i kanë pas. Edhe sa herë shpend që ndalje me menoj, po, para prakisht më kujtuat një diskutim që kishim me Vlorën në kohën kur është këty prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kam rime qenë zoj e kri shqiptarve në Këshillin e Sigurimit edhe
kur po flisim për triumfin që e kanë gratë, më tha, po Blerë, thonë, me gjitha që më gru dhe nesër, njerës kanë me folë për mu, si për facuse në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkune, po herë do kur kanë më këthy me thonë që po ka qeni i gru e zonja, dhe këto e ndjejmë gjithkon, jo vetëm në rëfimin e Vlorës, në rëfimin e Gjulit, të shumë vajzave të reja, cilat me gjithatë, pak stepen dhe tërheqen për ndjenjes që me gjithatë janë gra. E unë gëzohem shumë që sot triumfin cilin ti po e përmend, të gratë që janë në sport, Majlinda Kelmendi, Gjistria, Nora, Rita Ora, Dua Lipa, sot kanë thy para gjykimet e shoqënisë dhe kanë dëshmu që për te të qenit grua, me gjithatë ka diçka tjetër që shoqënit demokratike, janë gjendje që t'i hapim rrugë kur për një me ka një përfacim te për të madhë dhe një krenari te për të madhe. Kërkush në Kosovë nuk është një maj përfacu në kuon e zonjës që taku, kërkush në Kosovë nuk është një maj krenar me Noren, me Gjistrien, me Duan, me përfacimin që ka ndonë gra dhe vajzat, ministre, presidente, ambasadore, por s'kemi qenë pak shpend, dhe Kosova ka nevoj për më shumë Vlora, Kosova ka nevoj për më shumë Gjuli, ka nevoj për plot Dua e zonat të tjerë, të cilet me gjithate po ishtuan kësaj betejes që s'është e letë. Shumë e vërtet. Ti është gru në Kosovë, ende bashdo në përseptu si një qytetare dorës e dytë. Në basë e zakonisht e diskutojmë Kosovën dhe neve, po edhe bota nuk është edhe shumë shumë mirë. Unë besoj që nuk është edhe bota, në basë zonja qytaku që ka jetu në Shëba mundet me folë për një perspektiv tjetër, por ky realitet po ndryshon. Nuk është i njëti në karjerën time prej viti 2010. Apo ndryshon nga dalë? Nuk qa me thonë shumë nga dalë. Nëse shojmë sot sa votohen gratë në Kosovë, e sheh që shoqënia me gjitha të... Ka një emancipim, po. Ka një emancipim dhe sot e shikon arë Vlora zëri saj, arë Gjuli zëri i shoqënis, a angazhohet Vlora dhe Gjuli me gjithë përkushtimin që për një me ndihmu shoqëni, dhe në fund dalimi se aje bura gru vazhdon me metë komplet si përfatësor. Dhe kjo më gëzon mua dhe më gëzon për besë dhe për vajzat edhe për fëmi tanë cilet për rritën me një Kosovë që me gjithatë ndryshimi është i madhë. Nëse shojmë Kosovën e 99-tës, Kosovën e 2024-tës, ka plët zona që japin kraje dhe shpresë këti vendi dhe t'inkurajon me u angazhu që dhe të më shumë që me u fuqizu zoni i vajzave të rria në Kosovë. Gjullurimi i parë? Unë zgjohem shumë herë, kështu që nona është e para që u zgjuh bashkë me mund gjosh me gjesit dhe e këmë thirë nonë, faktikisht, unë ja urova e para dhe për mu, gratë shqiptare janë tjeshtë heroina, pa mërë prasysh ashtë nona jema, nona e dikuj, në mëndoj që gjyshet tona kanë luftu beteja që na, as 10% nuk i luftojna, edhe pse vazhdojna me luftu, edhe me bërtit atër që na, e kena drejtat e tona dhe jena lindë me drejta në bitë gjitha, se njëzit me ndojnë që drejta do të mi fitu, na jena lindë me drejta, na vishë do të me fëqizu këton që e kena drejt. Kështu që nona definitivisht për mua është e shajt, edhe normal që e gjithë mund zdo vjetë asaj të parin telefonat ja bëj, ku do që është në përbot, ose one jam në përbot, kështu që... Për përtet, gjatë gjithë kohës gjullë këtë të drejtën e gruas, edhe gjdo platformë, gjdo rjetë social, gjdo paracitje publiki, që gjdo reality show në cilin ti ke mundësi, e përtet, atë ka kushtu kjo pak, a SB, dhe me endjen sepse... Jo, unë mendoj që ata njerëzë që e dojnë këtë karakter gjullit, edhe gjullin që e kanë pëlqy, në gjdo platformë ku e kam ngritë zërin, e dojnë kështu që shë jam, edhe unë nuk ndryshoj për asë kënd, e dua vetën kështu që jam, e di pëse ka marrë këtë bot, e kam një qëllim për këtë bot, edhe nëse nesër shkoj nuk unë betë marak për asë gjë, sepse e di arsujem pëse unë bërtas këtë gjë, ose ngritë zërin, kështu që nëse unë, nëse ma pak, ose ma shumë, unë bja pojena të dikosh, mu kjo nuk më hymë punë. Po e duin kështu jam, po s'janë, normal për të mirë, do të me ndryshu njëri, po kjo është një tem që unë mendoj që është my calling, thujnë anglesë të amerikanë. Thirja. Thirja ime, edhe nëse kjo thirja ime është ka që doshtun për mu, unë e di pëse kam e luftu, edhe pëse kam e ngritë zërin, edhe për ato vojzat që nështë asë janë akoma këtë botë, po kanë me ardhë prej njeve, prej shëshërisë tonë, edhe për ato gratë e gjyshet që si kam pot mundësi sot me konë vend tonin, na jena këto,
sepse ato kam punu sot në me kon këto, kështu që unë vazhdoj me bo aton që gjysha jam e ka bon Drenic, nona jam e ka bon Filand, unë për bëjt tash gjithë antene për Evropë. Po, po shumë postime rete sociale sot gjatë ditës dhe zakonisht tradicionalisht e, i kemi quajtur 8 marsin ditën e nënës. Zakonisht kështu ka qenë dhe sot endë vazhdoj pashtu sa për rete sociale. Është keq kuptim, kisha me thonë. Pse mendon që është keq kuptuar? Po është keq kuptim. Faleminderit Vlorë që po tregon. Edhe gjithmonë, unë sot kum bërtit të i tregu një asë që s'ashtë. Nuk është dita e nënës, është dita e gruas. Edhe një grua mund t'jetë nën, mund mos jetë nën, mund t'jetë motër, mund t'jetë bashkëshorte, por mund t'jetë vetëm një individ në vetë vete, pa ndonjë relacion tjetër që e definon. Dita e nënës është ditë tjetër, është ditë e veçantë. Po këtu tek ne, tradicionalisht është lidhur me gruan, me bashkëshortën, me vajzën, me motrën, mbase kisha me thonë edhe kogja shumë si ndikem edhe si trashëgimi e viteve të komunizmit, se në të njëjtën mënyrë është trajtuar edhe në përhapsira tjera që kanë qenë në ndikimin komunista apo sovjetike, kështu me radhë. Mirë po në fakt jo, është dita e gruas. E gruas si qenje njerëzore, pavarësisht relacioneve tjera, shoqërore, apo njerëzore, apo familjare që mund t'i ketë me dikë tjetër. Ka një ditë tjetër të veçantë, për shembull në Shëbash, dita e nënës, dita e babaj, dita e motrës, dita e vllaut. Mirë po jo, 8 marsi në fakt është dita e gruas, edhe dita e cila në gjenis, që e prezentove edhe vetë në fillim të emisionit, ka lindur si protest për të drejta të barabarta. Që në mundet më udo shumë larkë, për nuk është shumë larkë nuk është 100 vite nuk janë shumë. 100 vite nuk janë shumë, dhe nëse e merë edhe e analizon peisajin politik në Evropë dhe në Shëboa, po flasë për këto se të temi hapsira që i njohë pak më mirë, e sheni se sa vonë gruaja ka marrë edhe të drejtën e votës, edhe të drejtën e përfaqësimit, të drejtën për të zgjedhur e për të zgjedhur, të drejtën e trashëgimisë, e tjera, e tjera. Kështu që mund të duken shumë për një jetë njeriu, mirë po për zhvillimin shoqëror, për emancipimin shoqëror, 100 vite, me gjithat, nuk janë edhe atë shumë, e ashtë më te për këtu tek ne. Ne i kemi shumë të freskta kujtimet, kur gruaja, fatkecish në numra të konsiderua shumë edhe sot, është e përjashtuar nga trashëgimia familjare. Pronsore. Pronsore. Nga hisja, për temi, për shmalesh. Nga hisja, kështu që kemi shumë pak gra, krahasimisht me burat, po flasë, që kanë biznise, shumë pak gra që udhëheqin ndërmarje publike. Po ato që janë suksesshme. Sepse duhet të punojnë shumë a shumë. Angazhimi publik dhe me angazhim publik nuk po nënkuptoj vetëm politikën, por edhe gazetarinë edhe jetën institucionale në të gjitha fushat, vjen me një kosto shumë më të lartë për gruan. Sepse ndonë se kemi arritur kogja shumë që të avansojmë pozicionin e gruas në jetën publike, në hapsirat private, gruaja vazhdon të jetë e pabarabartë. Nga gruaja pritet mëngjesi, dreka, darka, angazhimi familjar, ka pabarazie ende shumë në familje dhe në ambientet private. Me gjithat, si a i muri që kom pas në fotografi, së herë që jam djerë ose thyër, ose e pa motivuar, unë e mbaj me ende, kam mbyllë derën edhe kam pini kafe dhe kam folë me ato fotografi. Kjo observu? Sa do që të mund jetë e vështirë për mua sot, është pak krahasimisht më e lehtë se që ka qenë për mësusën e parë, për mjekën e parë, për deputetën e parë, për policën e parë, për ushtarën e parë. Imaginaje një qëfar kufish dhe qëfar barierash mentale e shoqërore është dashur të thejen nga ato groa dhe me qëfar kostoje kanë artë. Kështë që tash dorën zemër është bu pak ma e vështirë
edhe për shkak të rrjeteve sociale. Gjuha është bërë shumë më vulgare, toksike, vulgare. Po kjo edhe për burrat, dorë zemër, jo veç për... Po çfarë është një benefit për shoqëritë të sociale, të rinjtë po i mësojnë më shumë për drejtat e barabarta në këtë rast. Po shohin më shumë shembuj nga Amerika, po shohin shumë video. Unë po them edukues se ajo është si më thon, mund të marrësh edhe mësime të mira edhe mësime të këqija. Po, janë dy anë, gjithmonë janë dy anë. Dy anë e medaljes. Mbaret se si përdor. Okej, a respektohet gruaja çdo ditë njëjtë si për 8 mars apo jo? Jo, flitet më pak. Ka angazhim ndoshta veç për të dhuruar respektin e merituar, sepse sot në mëngjesin e sotëm kur kisha një intervistë me një kanal tjetër fola për punën e papaguar që gratë e kanë, sepse ne rëndomi shohim personazhet ose gratë cilat janë në jetën publike në profilet profesionale tyre, kur nuk mendojnë që me gjithat ato janë nana, jo në gratë që bartin barën e familjes, kujdesit ndaj personave të moshuar shpend, të kujdesit ndaj familjes, prej bukës, drekës, mëngjesit, darkës, dherit e kujdesi pasërtis, barën kryesore, natyrisht e bartë ajo që është grua, edhe po pajtoa me vlorën gjykimi është shumë i madhë. Pritjet e shoqënisë tona janë jashtëzakonisht të mëdha, orë dhjetë fishja saj dhe gabimet eventuale që mund të ndodhin para gjykimet shoqënore janë ende të mëdha, sepse kur nuk vjet në peshore angazhimi i një gruaje dhe një burri i cili me gjitha të, ende në shoqënin e Kosovës vazhdon të ketë një farë statusi të privilegjuar. Në unë kur nuk flasë, sepse s'kam betej sot me burrat, jam partner të anë më të mirë me shkojtë bashkortim, fmitemi, djallim, vajza ime, gjithë munduon të angazhohen bashkarisht, por e shoh një pritje që shoqënia jone ka të predispozuar që ta ketë shumë fish më të madhe, dhe nuk falë gabime. Lora tha duhet të angazhohesh për 10 që me marrë një gjashtje, se cila prej grave që kanë në fokus jetën publike, duhet paraqiten në publik, gjykimin e kanë shumë fish më të madhe. Shumë të ashpër. Shumë të ashpër. Pasaj kritika shumë e ashpër, nuk ka kritika për meshkuj se si ata vishën, se si ata duken, rëndom kur nuk flitet për barazin ose për kuotën gjinore, se a duhet ky mashkull të ketë përfaqësim ose jo për shkak të kuotës, grat i marrin, nëse mund të them, me miniatur dhe analizojnë se cilin individualisht për shkak të një ambienti që ende vazhdon të jetë. Jo i lehtë, por për shkak një Kosove që me gjitha të unë duha të avlerësoj progresin. Po e them, s'kishi me qenë njëta, Vlora i përmendi mjekën e parë, profesorishën e parë, nana e Vlorës ka qenë njëna prej grave të para që ka shënu etapat e para të grave të edukuara, të arsimuara në Drenic, po ashtu nana ime vazhdojnë të mbetë njëna prej grave që... Mjekeve të para. Ka qenë mjekja e parë e një fshatit larë Drenicës prej Vojnikut që me gjithate ka vendosur me ndjek andrat e saj me përpjekjen, mbështetjen e prindve të saj, unë e di që s'ka qenë e letë. Për nesë do është rruga diametralisht më e letë, është përpjekja diametralisht më e letë, është gjykimi më e letë, sepse në të kaluarën ka ndodhë që familjet janë gjyku, sepse presioni shoqënor ka qenë pse vajzat po edukohen. Po, a ka pas ndonjë moment në jetën juaj që jeni ndjerë keq që jeni grua? Ka pas ndonjë? Jo, s'kisha ndonjë. Ndonjë moment keq? Unë po. E kam ndjen. Në cilin moment gjoj? Ndjen, ndjen. Presion. Unë mendoj që nëse bëhëm tash pa filtra, se e dina që na para kamerës, e dina që na fytyra publike të trijat, unë nifem që e tham troqa të që e mendoj edhe që e ndjej në shoshin tonë edhe të posa që në Kosovë dhe në Shqipëri, ose në vendet shqiptari. Nëse na e shikojna rastet, shumë rastet, 2023 mire, tha Blerta, është një vit me shumë dhunë në familje, ka shumë vetvrasje që kanë bërë gratë, ka shumë cenimet e drejtat të seksualizimit grus e femrave, e gocëve tona. Kështu që deri kur na, akoma gruja mu gjyku për diçka që burri nuk gjykohet. Për mua shumë e kjartë kjo që unë ju më gjyku 2010-ën shumë keq edhe përmeni gjithmonë. Unë jam një femë, një gru, një vajzë, një familjes që i na mësu që mos se vajza kështu, mos se vajza ashtu. Deri kur na mos vajza kështu. Pse djali po punë jo. Unë jam thënë prindvit mi trosh këtë gjë. Pra 25 vite, edhe ju më kanë gjithmonë ndryshe nga të tjerë të shoqërisë.
shenja e familjes tem. Edhe i kum thon, ose kështu ose hesh, unë e di kush jam, e di kush du me kon. Dhe në qofse ti ki qatë bërn, qatë flok mrena, që u mendoj që trijat e kena, përsta jena sot ku jena, e kena qatë flok mrena, na luftojna me qatë flok që e kena, po për neve nuk është që e flok vicna me pot. Po mja dhe i qatë flok, shdo gru që mëna dhe gjonë sot, shdo gru që donë me bodi shka me jetën e vetë. Se shkri grati kena qatë floken. Vish, gjatë viteve, qashmat vjetra shkujna, se krit mija e kena qiton, krit qikat e kanë qiton, po qashma shumë vjetë shkujna, neve na vinë problemet e familjes, problemet e shëqrit, shuj se morës, shuj se je nuse, shuj se je qikës, shuj se je gru, dhe dhe dirkur na me shujt, s'ko me shujt mo. Sot e kena zonin krit ble bërtas, edhe nuk më intereson fare, sepse është drejta jem, e diri sa na grot, e kena qit fire inside of us, na kena me kur sukses. Që që ka kur suksesin Vlora, Blerta e shumë e shumë gro para neve, nona tona, gjyshet tona, që na jena thjesht produkt i grove të furta. Mo në men këtë sen, se nuk vjen diqka prej loqet, pa e qit sit, e me ujit, e me rrit. Në kor. Unë me doj që ashtu është kjo pun. E kështu që 2010 në definitivisht ju mdi, sepse unë gjykona për diqka që lovja nuk gjykohet, ose dikush tjetër nuk gjykohet. Edhe thjesht ku më thonë atë moment, ku më thonë, o zot, pëse unë ka duft më linë qik e jo djallë se kësha bosh shumë a shumë pun për diqka tjetër. Po, ju më linë vojzë, ju më linë, ju më bo gru, edhe ka me bërtit, edhe ka me punu për këtë tonë që unë e kam këtë zjarin brenda meja. Në qofë se unë e janë ndryshoj dhe të vojzave jetën gjithë dit për mja rikëthy busqeshe. A i vetë ka qenë pika këthes, pika kyqe në cilën të është ngritur pastaj alarmi që luftosh më shumë për vajzat. Unë gjithmonë unë kam nga jo nga gjyqi publik që është bërë. Po, unë gjithmonë unë kam çik karakter që kam luftuar për edhe për vajzat dhe kam fol për çdo drejtat se Finland ku ju lindon e ju rriton, atje është ndryshe, atje pe vëzhlista japin këtë hapësirë. Po nëse mu bashkangjit për atë çka ka Vlora, a që për shembull, një shoqja ime ka qenë prime minister, kryeministja e Finlandës, edhe ajo është gjyku për diçka që një moshkull e ka bërë gjithmonë kur u kon kryeministër i Finlandës. Ato ne heqen pe vizitës ose japi dorëheqje, sepse ajo ka bo parti edhe ka pi alkohol edhe ka bo dhe video në TikTok, si kryeministe janë disa etikete që zbarë me bo, në thojza, së mendoj që du të me bo nëse ajo vëshë ndjena gjë, edhe thjeshtë është bë padrejtësi, kur filon dhe ndodhë që kjo padrejtësi, që është shteti i parë në Evropë që ka morë drejten e... Edhe ka zgjedhë gra deputete, po, jenë kom 5 drejtërishat të... Dhe dina situatë. Atër nëse ngrisin paralele, para mendo se si do tjetë gjendja në vendet e tjera. E që që unë po dukish me thonë që nëse na në Kosovë në shku ka shpërpora për 25 vjetë, na definitivisht kina pot shumë pun me bo, po kina dhe shumë pun për të bërë. Kështu që definitivisht grotë e furta na nevujte në Kosovë. Dhe gjej shumë nëna Blertë që thonë që më fështirë është me rritë vajzës e sa djali në Kosovë. Sa i pajtosh këti mendime dhe cilë është këndërshtrimit? Këto stereotipet kanë fillu me ndryshu. Ndoshta angazhimi i madh shoqënor, ndoshta shemboj të mirë, unë e di që ende ka barriera për vajzat cilat rritën, sot nuk ndëgjoj shumë raste të nanave që thonë du me pas një djalë para një vajze, dhe kjo me gjitha të është një hap përtej ati angazhimit, cilën e kam pas nana që nuk e një mjaftu shumë të përmbushura nëse nuk kanë si edhe një djalë. Kjo është gjykimi ma i ranë që i është bosh është një stonë, i pa drejt shpend, unë jam një vajzë e rriton me 4 motra dhe një vla dhe unë e kom përjetu vetë që do të thot me tanë që a, sa ke që jeni shumë motra e halos e keni një vla. Të familjet për para jenë përceptu të pa denja, të pa përmbushun, atë jo të pljota. Nëse s'ka pas një djallë familje. Nëse s'ka pas një djallë familje. Dhe kjo nuk ka qenë faji i nanës. Por pa drejtësisht nana ka marë barën, eron, cilën e kom djehë unë në familjen time dhe i shumë familje tjera cilat e ka ndjehë këtë mos përmbushjen të ojza. Sot vajza dhe djemë të janë njësoj. Kosova ka nevoj për vajza dhe djemë cilët rriten e trasojnë e angazhojnë për këtë vend gjithë ditë më shumë. Po e them, e mu mëgëzën fakti sot që shumë nana të reja shot që dojnë me pas vajz. Dojnë me njësë bashketesën e tyre me kurorzu me lindjen e parë vajzë, në të kalunën me sa mbaj mendun, gjyshet tona ka ndasht në pas një djale. Po, edhe përshka të reksa që janë vëndos emra vajzave, emrat veçan që... Shkurta! Shkurta! E
Unë e pash dhjetë sociale, më falë Blor, një status që thanë nuk do tjetë njëjtë vajzat e djali në shpejt, deri sa të mos bëhet dasëm, aheng, shumë i madhë kur bëhet djali sunet. Deri në atë pik, kur largohet kjo, atëherë do të fillojnë. Po, përshtypjen që ajo ma shumë tash kam bitë si ritual. Edhe si, Vlora, pasi mundem më shpenë, një kuptu edhe rethonat, sepse qyre me gjitha të fuqia punëtore ka pas shumë rëndësit kalunën. Lufta, stësisht, lufta, meshkujt kanë gjitë nevojshëm përshka këtë rethonave sociale në cilat është dashë më funu toka, është dashë më siguru buka, dhe jo rastësisht, pritjet është një s'kanë qenë që merin djema shumë, me ndihmu mirë qenjen. Sot, vajza dhe djemët funksionojnë njësoj. Studentet matë mira dhe nëse i shoj, Agjencioni Statistikave të Kosovës, hina pak me këqyrë, sot ka ma shumë vajza cila studiojnë se sa djemë. Dhe nëse i shoj, kjo është bazë statistikore. Në Kosovë, studente ka më shumë vajza se sa që ka djemë. Studente në numër apo më të më shumë bullore? Në numër, edhe më shumë bullore, edhe bursiste më shumë, edhe të angazhuarat për kushtuara më shumë, thotë që sot me gjithatë modeli shoqënisë po ndryshon sepse vajzat dhe djemë sot djenë njësoj të nevojshëm për familjen, për shoqënin dhe për rrethin cilin jetojmë. Bile, sa po ndëgjoj këtu plot, preshin po e kanë matet ato që kanë më shumë vajza, sepse kujdesi është vetë. Kush ka vajza botën nga, është një kam shumë e ka hershme, kështu që... Mundë të në vinë haka aty në djembe që sot përna ndjekim. Ka vlerat, vyrtytet, dhuntit, nuk kanë gjini. Sakt. Ato janë njerëzore. Dhe po atë sa mund t'i ketë një vajz, mund t'i ketë edhe një djall. Se janë këto stereotipet me cilat ne jemi rritë. Burnesh, kanë thonë, nëse je të grua e zonjë. Grua e zonjë, ose kanë kam shangull... Së është grunesh e kumë. A di sa burën frigacake kam taku me një. Pa fund. Si ku se që kam taku pa fund grua trimnesha. Por edhe e kundër ta. Takon edhe grua frigacake. Mësën, këto janë virtyte njerëzore, nuk janë gjinore. Dhe po atë sa mund t'i ketë një grua, mund t'i ketë edhe një burë. E rëndësisht me është që të kryojmë një ambient në të cilin se cili prej nesh, burë, grua, vajzë, djallë, si do që të identifikohet, të ketë mundësi për të realizuar potencialin e vetë. Se imaginoj e qëfar dëmi i masë. Nuk është jo vetëm gjëja e duhur, barazia, po është edhe gjëja ma e menqër për ta bërë. Një shoqëri ecë shumë për para nëse kryon hapsir për 100% potencialit. Imaginoj e me përjashtu gjysmën e potencialit një shoqërie. Shumë progres është bërë, përparim ka po, ende kemi shumë për punë. Uzuruam shumë në këtë intervjis që për më bëtë qefi shumë, sepse jo gjithë shka është fest në këtë dit, e nisem edhe me këtë mesaj që në base disa për i tyre zjedhën të protestojnë dhe jo të festojnë. Sonte do të keni një angazhim, ose do të delni, ose do të... Jo, sonë të unë e kam futbol, është Barcelona me Majorkën. Oke, e gjithë e magazimin e Vlorës. Kutojnë që vesh djemë të këshyrin futbol. E, ku që edhe një arsye tjetër që mësë me bëllë dalime, Vlerë? Mu marrë me djarin dhe vajzën, me të dytë, sot e kom da kohën, është ditë të të marsi, nëse angazhomi pak për barazi, unë du me galu kohë me fmitë e mi. Gjoj lojën se këshyrti. Unë e qyri futbolin, po sot unë ja kam fillu punës në gjashtë, edhe do e përfundoj, besoj ka 12 natës, si që zakonisht e përfundoj, se nizër ka me ullëtu në gjashtë më në gjezit për Lozon, është një heng për një gala për fuqizimin e gruas, që jam njëra nga motivation speaker atje. Oke, Gjulli me dy gratë sukseshme nga fusha politikës, e diskutuar shumë që Gjulli do t'i futët politikës, pas pejtë angazhimeve që ka pasë në media dhe në botën e televizionit, cila është përgjigja jote e sonë të në kanape? E nëse këtu dy grotë fëqishme më thojnë gjëllë, po, hajde, defin të gjithi. Qka po i thunë një? Daj, që ti bo rëne, dhe jo në dojtë që këtë vendemi të akon vetëm gjullet. Oke, gjullet ke menduar se bëjmë i serios? Një mëse në tovi, mërë. E ke menduar? Po, jemi duke diskutuar për ta shofëm, e ardhëmës nuk i dihet. Do tjetë Partia Demokratike e Kosovës? Të armës nuk i djetë, onë e drenisë, do shumë të dy drenisë, oke përsa është bljora drenisë, me drenisë e drenisës janë. E kështë që me konë me këto nuk ka shansë dhe Gjulli mos me konë. Shtë që në këmë tua asë pas jo? Ta shofim, për ta shofim, mu s'ti bëna kretë që ta është... Në regull. Publika. Unë i falendroj shumë që ishë në studio, nëse keni diçka për fond. Jo, falimderi shumë. Falimderi ty, edhe për të diskutuar për grot, dhe jo vetëm për grot, por edhe për grupet tjera të marginalizuara. Kosova bëhet vend më i mirë, kur se cili prej nesh
pavarësisht përcaktimeve, orientimeve, ka hapësirën që të flasë dhe ta përqoj zërin e vetë. Kështë që një falinderin për ty. Lutëm, falinderit shumë qeshe, shumë falinderit. Falinderit shumë. Po vishë për du me thonë, kushdo që për ndeqën, kushdo që është duke shikuar intervjistën tonë, ti është du me thonë që gjeni atë fuqin, atë zjarin brenda jush, çfarë do që tjetë, si që ta Vlora, është shumë rëndësishme gjithë që atone dhe më baj më i miri i vetës tone. Kjo është shumë rëndësishme, kështë që du me vetën edhe vlerësone vetën ma shumë. Falinderit shumë.